Mati audiencës tek televizionet kthehet shpesh në fenomen qesharak, e për t'i dhënë fund kaosit që dëmtojnë si operatorët dhe agjencitë publicitare, autoriteti i medjave audiovizuale zhvilloi një takim me përfaqësues të televizioneve shqiptare. Të gjithë aktorët u dëkërcuan se matja fiktive e audiencës dëmton ata vetë dhe agjencitë publicitare. Hapësira televizive konsiderohet si tregu, ku operatorët janë në gardë të përhershme. Po ashtu audienca përcakton edhe orientimin e reklamave, burimin e të ardhurave për transmetuesi televiziv. Për krehun e AMAS duhet gjetur një regulator, i cili t'i jap fund situatës së krijuar. Pa komparkin pas një takim e këshim në Europës, ku një nga diskutimet ishte që kjo çështje duhet adresohet. Gjithashtu herë pas here dhe media dhe takimet përbashkëta nga operatorët ndryshëm kemi pas shqetësime për rregullimin apo mënyrën se si ndodh çështja e audiencës. Për aktorët mediatik, matja e audiencës përcakton edhe pozicionin e tyre në treg, prej sa i varet qëndrueshmëria në treg, qasja ekonomike dhe ndikimin në opinionin publik.